Pse kam ardhur në këtë jetë? Kjo gjithsi nuk ka tjetër ju një përveç Zotit Madhërishëm, kryuesit e funizuesit, i cili e siel do dhe e lërgon dëmin. E si të egziston të një ju tjetër bashkë me të, ajo du të kishtë e veprimtarin, krimtarin dhe urdhresat e veta, e përpasoj, rivalitetin në mes tyre do t'ishtë i domës doshëm. E kërë rivalitet nuk mund t'kaloj pa një përplasje, fundi së cilës është më poshtja njërit për tyre kurse një që më poshtet valë, si mund të jetë hyni. E pra, mposhtësi është zoti i vërtet, i vetmi që ka densin për të adhuruar, në të cilën askush nuk kando një hise, si kurse askush nuk ka kurfar pjesmarja e hiseje në hynore në ti. I madhërishmi ka thënë. Allahu nuk ka lindur kurfar biri, as nga meleket e as nga njerëzit, dhe përveç ti nuk kando një zot tjetër që meriton adhurimin. O të kishte shumë zota, se cili zot do të kishte marë atë që kishte kryuar dhe disa do të kishin mbisunduar mbi të tjerët. I lardë dhe i dëlir është Allahu nga shpifjet e tyre. Kuran 23.91 As nuk e meriton adhurimin përveç Allahut, mbretit të qieve dhe të tokës. Parimisht njeriu u të afrohet të gzoti që i siel dobi e mira dhe ja lërgon dëmet, të këqia dhe qederet, E këtë nuk e bën askush kush për posë mbretit të qejve, tokës dhe asaj që egziston në dërmjet tyre. Andaj, si kur të egzistonin hynit të tjera përveç Allahut, si që pandejnë politeistët, atër, ato për njerëzit, do të ishin thjesht vetë të mërug që i shpijen ata të këmbreti i vërtet, nga se edhe vetë hynit që do të adhuroheshin përveç Allahut, do të mëtonin të afroheshin të kaji prandaj nuk ka kur fare arsye logjike të adhurosh dikë tjetër përveç Zotit të vërtet, kur ti dëshiron të afrohesh tek ai. Pra, adhuroje drejt për drejt atë, në dorë të të cilit është dobia e dëmi. Gjithçka në qiej në tok e adhuron Zotin fuqiplot, i larti thot. Thuaj nëse përveç atij do të kishte dhe zota të tjerë, si thon ata. Atëherë ata do kërkonin të kërkonin rrugë për të arritur tek Zoti i Fronit. Kur'an 17:42 a i që dëshiron të vërtetën, dhe të ledzoj këtë fjalë të fuqi plotë. Thua jo Muhammed, thërris ata të cilët i menduat për Zota veç Allahut. Ata nuk kanë pushtet, asa një grim, as në qiej e as në tokë dhe as kanë pjes në to. Dhe a i nuk ka nevoj për ndonjë një ndih të arë prej tyre. Dhe as një ndërmjetësim nuk bënd dobi të ka i, përveç se atyre që a i u je pleje për të ndërmjetësuar. Dhe kur të largohet frika në ditën e gjukimit nga zemrat e tyre me legve, ata do të thonë. Qëfar tha e urdhëroj zoti juaj? Ata me leg të lartë do të thonë, të vërtetën dhe të drejten. A i është mëj larti, mëj madhi. Kuran 34, 22, 23 Këto citate kuranore përmbajnë katër qasje e realitetet të cilat i këpusin të gjitha lidhjet që bëhen me dikë përveç Zotit. E para, ata ortak që i përshkruen Zotit nuk zotrojnë as gjë, as diçka sa një thërmi, e dikush që nuk zotronë kur gjë nuk mund të ketë në posedimin e ti dobin e dëmin. Andaj edhe nuk është i den që tjetë hyni ose ortaki hyni së vërtet, i cili zotronë të gjithë dhe i mbërshton si të doj. E dyta, ata nuk i zotrojnë qijet e tokën dhe asë nuk kanë qasje e pjesmarje në zotrimin e tyre. E treta, Allahu nuk kanë do një ndimtar për krijesave të ti, për kundrazi, a i undimon atyre në atë qëfar u bën do bi dhe u alergondëme, nga nëse a i është i panevoj për ta, kurse ata do e mos janë nevojtar për të. E katërta, ata urtak që i përshkruen Zotit nuk kanë mundësi të ndërmjetësojnë të kallahu për i e tyre, ma dhjas që u jepet leje për diçka të tjilë. Nga se i madhërishmi u jep leje për ndërmjetësim, vetëm robërve vetë të ti të denjë, kurse këta robër nuk ndërmjetësojnë për askën tjetër, përveç për ata, me fjalët, veprat dhe besimin e të cilve është i knachur, zoti lartësuar. Sistemimi, rregullësia dhe funksionaliteti i precizë i planetit ton na tregon argumentin më të madh se kjo botë mbarshtohet e udhëhiqet nga një hyjni mbret Zot i vetëm pa ortak. Pra krijesat nuk kanë tjetër hyjni e Zot përveç Allahut. Ashtu siç nuk është e mundur që kjo gjithsi të ketë dy krijues, po ashtu është e pamundur që në këtë gjithsi dy hyjni të meritojnë adhurimin. I madhërishmi thot si kur kishte në to zotat të tjerë, veç Allahut, ato do të shkatëroheshim. Larga saj që i përshkruajnë është Allahu, zoti i fronit. Kuran 21-22 Nëse hipotetikisht mendohet se përveç Allahut mund të ekzistojë edhe një tjetër Zot në qiell e tokë, atëherë epilogu logjik i kësaj hipoteze është katërrimi i qiejve dhe tokës. E si ta kuptojmë këtë epilog? Nëse do të egziston edhe një tjetër hyni me Allahun, atër i bje që se cili për tyre, ka absolutizmin edhe kontrolën e vetë, të cilat në situatë e rivaliteti, shpije në mos pajtime dhe përplasje, e që përpasoj, do të ndofë dhe shkatërimi. E nëse një trup nuk mendohet do të që, duke i pasur dy shpirtrat njët, mund të mbarshtohet normalisht të mos shkatërohet e prishet, atër, si mund të mendohet diçka e tilë për një kosmos të, të tërë, i cili, është edhe më madhështor. Një zëshmëria e profetve dhe e të dërguarve. Të gjithë popujt janë të një mendimi se njerëzit më mundjen dritur, më shpirt mirë, më të ndershëm, më këshil mirë, më uzuës për të kërruga e drejt e më të njoftuar se qka do zoti, janë profetet dhe të dërguarit Allahut. E si mos jetë kështu, kur këta profete pranojnë shpallin nga zoti dhe u akumtojnë atë njerëzve të gjithë profetët që nga Ademi, paqja qof mbi të, e deri tek i fundit, Muhamedi, paqja dhe bekimi i Zotit qof me të, e kanë të njëjtën fjalë, që të besohet vetëm Allahu, të braktiset adhurimi i çdo kujt tjetër përveç Ti dhe të pranohet se vetëm Allahu është meritor për t'u adhuruar. I madhërishmi, thot. Ne nuk dërguam as një të dërguar para teje, etë mos i kemi shpalur ati se nuk ka zot tjetër që meriton adhurim përveç meje. Prandaj vetëm mua më adhuroni. Kuran 21-25 Po ashtu, Allahu i Madhërisëm na tregon se çfaru kishte thën Nuhu, paqja qof me të, popullit të ti, tij, që të adhuroni vetëm Allahun. Për ndryshe, unë kam frikë për ju dënimin e një dite të dhimshme. Kuran 11-26 Gjithashtu Allahu i lartë madhërishëm në njofton se qëfar u kishtë thëmë profeti i fundit, Muhamedi, pa që e Zotit qof me të popullit ti. Thuaj, mua më shpalur që Zotit juaj është një Zotit vetëm, pra a jeni musliman? Kuran 21.108 është ky Zot që prej asgjës e shpiku gjithsin dhe e soli në eksistencë, e kryoj njëriu në formën më të bukur dhe e nderojë, në natyrën e tij, e skaliti pranimin e hynorës së Zotit dhe denjësisë së tij për t'u adhuruar. Ky Zot e bëri shpirtin njerëzor që mos prehet ndryshe vetëm se duke ju dërzuar kryuesit ti, duke ndjekur, u dhe në hynore dhe duke u lidhur me ta. E kjo lidhje nuk mund të realizohet ndryshe vetëm në përmjetë rrugës së vërtet, rrugës së vë kumtuar nga profetet. Ky zot i dhuroj një riut një mëndje e cila pa besimin në Zotin madhështor nuk mund të jetë drejtë edhe e denjë andaj kur natyra njerëzore drejtohet e shpirti fiton qetësinë dhe mendja beson vetëm atëherë realizohet lumturia siguria dhe rehatia në të dy botët e nëse njeriu i refuzon këto atëherë jeta e tij do të trazohet në luginat e dynjas, edhe do të utohet tek hyjni e ndryshme, nga ku do të jetojë me dilema se cili mund të sjell dobi apo të largoj ndonjë dëm. Me synimin që besimi të thellohet në shpirt, edhe të qartësohet shëmtia e mosbesimit, Allahu solli një shembull. E shembulli e përafron domethënien e një koncepti në të cilin tregohet dallimi mes një individi puna dhe adhurimit të cilit janë të shpërndara në përhynit në ndryshme dhe një tjetri i cili adhuron vetëm zotin e ti. I lartë madhërishmi ka thënë. Dhe gjojën i këtë shëmbull që ka si Allahu, janë dy njerës, njëri ka shumë bashkë pronarë, që e kundështoj njëri tjetërin, ndërsa tjetëri ka vedëm një pronar të cilit i përkushtohet. A janë të njëtë ata në krasim? Lëvduar që ofta Allahu për shumit e tyre, Nuk e din këta. Kuran 39.29 Allah unë atë regon në këtë shombull, dalimin në mes të një robi që e ka vetëm një pronar, edhe ati robi që është në pronësin e disa ortakve, të cilët hajën e përplasën në mes vete për shkak të ti. E ky si rob e vlerë umane është i shpëndan mes tyre ndaj për e gjithdo njërit merë urdhra e detyra, e përpasoj, a i e u tuar e pa stabilitet, si edhe nuk ka mundësi t'i knasht të gjitha ta në dëshirat dhe tekat e tyre të ndryshme, e kontradiktore, të cilat e trullosin dhe e raskapisin. E një robë që ka një zotri e pronar, nga i cili merë urdhrat e ngarkesat, është robë i qetë, është robë i qëndrueshëm në një rukë të qartë, e këta dy robër nuk mund tjenë të njëjtë. Kuj në nështrojt një pronari dhe si rridhim, stabiliteti, njoja e bindja, i apin knajsi, Ndryshe nga ai që ka disa bronar, ai jeton në përsekutim me stres, nga se nuk ka stabilitet dhe metodik të njohur që të ndiej. E përpasoi asnjërin nuk arrin ta bëjë të kënaqur, e lëre më të gjithë. Pasi ti sjarova disa argumente që flasin për ekzistencën hynoren dhe den sin Allah për t'u adhuruar, është mirë të mësosh rreth krijimit të gjithësisë dhe njeriu, duke medituar dhe kërkuar urtësisë った